Katalu thënë e khuabil RPG. Shërbimet sekrete europiane japin alarmin se terroristi Lavdrim Muaxheri ka rekrutuar 400 luftëtarë të cilët janë gati të kryejnë sulme në Europë. Sipas informacioneve të siguruara prej tyre e të publikuara në media, Muaxheri është tashmë një drejtues i lartë i Shtetit Islamik dhe ndodhet në Itali. Ai ka arritur të largohet nga qyteti sirian i Alepos së bashku me luftëtarë të tjerë pas humbjes së rënë të pësuar nga ISIS. Edhe shërbimet sekrete italiane kishin deklaruar se një pjesë e këtyre luftëtarëve janë maskuar si refugjat në mënyrë që të deportojnë në Europë për ta goditur atë. Po kështu ministri i Izraelit të Mbrojtjes kishte paralajmëruar për rrezikun nga sulme terroriste. Muaxheri, i njohur ndryshe edhe si Abu Abdullah al-Kosova, edhe më parë ka rekrutuar xhihadistë të huaj, i larguar nga Kosova që prej vitit 2012 drejt Sirisë. Ai është shfaqur në disa video makabre, duke i prerë kokën një njeriu e duke vrarë një tjetër person të marrë peng. Në mesazhe propaganduese ai u ka bërë thirrje luftëtarëve që të bashkohen për të sulmuar Perëndimin. Sipas prokurorisë së Kosovës, besohet se Muaxheri dhe një tjetër luftëtar, Idvan Haqifi, të jenë truri një sulmi të dështuar terrorist gjatë ndeshjes së futbollit Shqipëri-Izrael në 12 nëntor, për të cilin u arrestuan 19 persona në Kosovë.